Kryeministri Rama, ndërkohë që bredh në Shqipëri dhe gënjen dynjan, duke thënë se po bën gjëra që nuk i ka bërë deri 25 vitet e fundit, sot në Vlorë bëri vërtet diçka që nuk ka ndodhur 25 vitet e fundit. Nuk e çeli sezonin turistik për Vlorën, ndërkohë që Vlora ka shumë vite që ka bërë traditë dhe zakon që ta çeli sezonin e saj turistik të javën e dytë të majit. Nuk e çeli sepse turizëm Vlora, si pas kryeministrit, nuk do të ketë dot si vjet, ndoshta nuk do të ketë dhe mot, për sa kohë që vlonjatve në vënd të detit të këthjellët dhe të kaltër, ju serviret balta e gjuerinës. Me gjithë të, sot Rama bëri dhe një goditje munë zëmër të demokracisë, munë zëmër të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, kur ju tha vlonjatve që të mos votojnë kandidatin demokrat, sepse a i do t'i pres fondet. I ka bllokuar në fakt fondet në gjithë Shqipërinë dhe kjo është një mendësi diktatoriale që godet thash në zëmër demokracinë, që godet në zëmër ligjin për autonominë e pushtetit vendor. Megjithatë, Partia Demokratike ju ka ofruar vlonjatëve një djalë vlore, një djalë i cili me përkushtim, me devotshmëri dhe me punë, duke i dashur njerëzit, do të mund të bëj për Vlorën më të mirën. Në të kundërt, Partia Socialiste po ju ofron dhe Kryeministri Rama po ju ofron Vlorës një kandidat për drejtor bashkie, sepse t'jeni të bindur që kryetari bashkisë në Vlorë do të jetë Koço Kokdhima në rast se do ndodhë fatkeqësia.